Vllaznia në futboll për femra arri një tjetër fitore në ndeshjet miqësore që po zhvillon në kuadër të përgatitjeve për ndeshjet e Ligës së Kampionëve. Pasi ka mundur 3-0 ekipin nën kampion të Malit të Zi, ekonomisti Emi Kshiqit, dje vajza shkodrane kanë fituar me rezultatin 2-1 ndaj ekipit kampion të Kosovës Hajdalia. Edhe ky i fundit përgatitet për pjesëmarrjen në Ligën e Kampionëve për herë të parë në historinë e futbollit kosovar. Ndeshja ka patur rivalitet dhe pjesa e parë është mbyllur në barazim 1-1, ku golin për ekipin shkodran e ka shënuar sulmuesja Wendy Muja. Në pjesën e dytë ka qenë Ambra Gjergji, që ka shënuar edhe golin e dytë, ato të fitores për Vllaznin në këto miqësore. Trajneri i saj Nikolin Leka në një prononcim për gazetarët pas ndeshjes është prehur i kënaqur me gjendjen që ka treguar skuadra që ai drejton, ndonë se ka ende edhe pak punë për të bërë gati për kompeticionin më të rëndësishëm evropian. Besojmë që jena në rrugë të marrë, ekipi ashtu maj mjë se vite tjera, ashtu së vit mirë, dhe me gjitha është shumë grupi fort në Champions League, por në të shkojmë me bërë punën tonë. Grupi është shumë maj mjë se vite tjera, a maj konë së lidumë si ekip, dhe shpesojmë për një rezultat pozitiv. Presim dhe një vajzë nga Malizi, që mund të vinë nesër ose pas nesër, dhe me atë shpesojmë me mëllim mërkaton, besoj nuk ka se të marim element tjerë, përveç asaj vajzë nga Malizi, që që për desa grupi është konsolidu shumë mirë, grupi është të vitë shumë mirë, vajzët kanë dy muqë që i pregatitin në njërë tjesë zakonçme, dhe besojmë shumë të këtë grupë. Javë arshme është e fundit e përgatitjeve të këti ekipi në prak të nisjes për në Sloveni, ku dhe do të luajnë dhe ishjet e këti edicioni të Ligës së Kampionve, dhe për këtë arsye drejtuesit e Vllaznis kanë përcaktuar zhvillimin edhe të një tjetër miqësoreje, për ende nuk është përcaktuar kundështari me të cilin do të luhet.